Pas kësa historie, po kalojmë tek eftuara e radhës në studio. Pasioni më i madh i Johana Mehmetit është gatimi. Për të kuzhina është art, për mes të cilit ajo e ushqen shpirtin dita ditës. Recetat e saj janë bërtashmë të famshme edhe në rrjetet sociale, pasi Johana kujdeset që ato të publikojë nëpër grupe të ndryshme të grave. E unë kam kënaqësinë që Johanën e kam sot në studio, e cila na ka sjell një kek me hangër pas iftarit. Johana, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni bashkë me ne. Faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi të kemi këtu. Johana, faleminderit edhe për kekun. Ju bof mirë. Qysh përgatitët këtë kek tashmë na tregu me ta zbulu recetën krejt fillim. Se kam problem. A është i thjeshtë, a është i lehtë? Shumë i lehtë, shumë i thjeshtë, e shpejt. 3 vë, 5 vanili sheqer, 12 lukë tamël, vaj edhe miell 12 lukë. Do të thonë këto i përzinë me limonë dhe ishte limonit, edhe lëngën e limonit edhe i pjek edhe e dekoron sipas vjes. Qysh qysh do që të përshtatet, a? Po han kur filloi gatime me të ushtru kështu në pasion kaq të madh në art që tash kënaq shpirtin. Unë jam martu shumë e rejtë edhe në familje ale pa martu, kun pos dëshirë me gatu, gjithë her i kom pengu nonën, kun atë dhe në gjithë, kun pos që me morë pjesën e të gatimet edhe në shpe, edhe pa u martu, edhe mas jam martu, një herë ka përgadit kun atë ma e modhe, s'disa vite, po edhe ato se këm lorë rahatan, kun gjithë mund i kum shku për mas, të e këqyrë të ne, se kisha qef, gjithë mund, tanë shë e ku morë vetë bukëndorë që 5-6 vite ta është i mirë na vetë me të. Ta është të më dhonë s'pelen kërkërë, ta është s'pelen kërkërë, ta është ke koptin dorë. Nuk ke lëshroj kuzhinën. Sko kështë i. Edhe i pregadit i vetë, ma shumë. Ma shumë më pëlqen gatimet që janë tradicionale të në herë që të në pregatit. Edhe këto trejat i pregadit, ja mo nuk u mjepët fërtë mi pregadit. Ma shumë kam qef me maru ketë ma shumë të në herë që të shtojnë. Pite flia, pasoj. Pite flia, pasoj, një këtë qështoj, një kërdojshë. E të tjere. Por, qëfar moshe e martuhon? Se tha ju martu shumë. Në moshe 20 vjeqore. Vesh 20 vjeqë, a? A i ra pishman a herë që u martu dhe kaqere? Jo, si ku më ro pishman kërë. Asne herë, a? Asne herë. Po, qka tha në shpe që u shkove kaqere të burë? Qa më boda është një asë vete. Dash një anë nuk vetë për fundimisht. Por e tha që gjithë mund pavashtisht që ke qenë shumë e reje përzi tek buka dhe tek gatimi. A kanë qenë bashkëpunus kështu nana e kunata e këta të shpis për me... Po edhe të shpia, janë para martese, normal, kanë qenë bashkëpun në rrëdhë shqimeve të anëm. Masë jo martuva njerë kunata që shtreguva dhe vjera, që që kalon vjera e vetë gatime tradicionale asojna, tash na zakonisht i bojna që ato gatime gjithë. Po, qka të bënd ty me i vazhdu me i përgadit ushqime tradicionale? Unë pëlqen, thjesht kam qef si që unë aprej me në gjesit, kam qef 24 orë në kuzhinë gjithë qka përgadite. Po, po do kështë shëndosh, kështë që rrënë të ndite në kuzhinë. Unë që rrënë të ndite në kuzhinë. Antarët e tjertë familës, a ju në keqë me peshën? Jo, mi, ko gjë mirë janë. Unë i përgadit a me ongër pakër, una. Jo shumë, amo zakonisht edhe tash mu i Ramazoni që është, iftorin gjithë herë shambull baj petla, baj gjithmonë flia, qesë, ketë gatimet që shënë matë mëshme, edhe një mujë ditë shambull Ramazan, gjithë si fërë bukë nëzajtë gatuj. Për ata që agjerojnë, se une më falin nuk e agjeroj. Jo, s'ko problem, është krejtë gjithë personale dhe mundë... A më mjë pregadit nuk pritaj heqë, ta në kënë, ri, bëmagi, dejnë si fërë... Ti pe kryshe këtë pjesë të përgadit bukë. Ta në kënë, prej kërqunat gjithë jam... Por ne ju përmendëm që ushqime tradicionale janë ato që të pëlqejnë, por në fakt, qka përgadit mas shpesht të në shpe? Pite, flia, qëfar loj pitesh? Për me të drejton pite, që shtojnë pasull me mesh, tova baj me kumpira me mesh qingjit, me mesh kështu tjesht. Përgadit i laknur të kalamajt me spanaq, me hidh, në maroj ka qamak të në heshit. Ta në mënuna me gjithë receptat gjithë qyshtë dhe vira më dimon shumë, buk gatuj, s'disa lojit bukve i ka tuj, rren. Por shdo dit jam ndraj. Po pëse s'pe bë një restoran e i honë? Masi i që ka shumë e ferta edhe për restorana kështu, po më pëlqenë për familje. Me gatu veç për shpe edhe për familje, po ati pëlqenë krejt ushqime që i përgadit? Krejt i pëlqenë, kush dhe që i kam edhe musafer edhe krejt. Krejt i pëlqenë. Filove dhe me u aktivizu në rjetët sociale, në fakt të receta me ndo me gratë të cilat kanë Facebook e rjetët të tjera sociale, që është njësi gjithë qka? Ka njësë gjithë qka vjetë e kompostu, një baklave kompostu,
Edhe mrena orët si kom bo 2000 lojka. Edhe ma kam bloku Facebookin, mos dish as me e precep shumë rol kom postu. E pse të kam bloku? Më lëpshin recepta se une nuk e shkruj receptin. Bilem kisha problemin e shuqë, që thëj, ke pse s'pi shkruun se e thashun 40 recepta për njëherë nuk më i qes. Se 40 foto, 50 për njëherë i postaj. Mrena jove, qa baj, krejt ushqimi në fund jo, a di kam që me postu. E? Amo... Qysh kënë reagimet e grove? Reagimet e grove, t'lumë shindur, t'lumë shindur, t'keshin qevë, më lëpshin recepta, po... S'kisha dhe shumë ku më mjërë me kejtë, edhe kam familjen. Ta që 2000 like ai morë veç për një orë që e ke publiku baklovën, çka ka të veçantë ajo baklova jote? Valloj nuk e di veç, i duke që me mirë, edhe e përgatit i mirë. A i përgatit shtu me petë që u shka qenë për para? Po i baj peta si këtu në heri tere, normal vokës që shë janë ato pecimat. Të një avë një dhu me blokume me peta? Po, krejt. Krejt ditë amë shkanë me baklovën, edhe derit e pjekim ka bu baki 7 orë më ka shku. Nuk e pjekin për një orë, shumë ngroj pjekin për një orë, unë edhe erin 7 orë e pjekin baklava. Po, a e ke mendu na her me shëndru në një biznes që ufë me përgatitë dhe për i shpisë, honë? Nuk e qenë se po u preferoj kanë kaqë shumë baklavat e tua dhe ushqime tjera tradicionale. Se komenu për besë, nuk e komenu ata. Kom posë oferta dhe ma herët kër i kom postu, amo... A di që shë e kom lënë hajtë, se balë... Kam punë shpe. S'kum lak mu. Bolë punë brenda shtëpis. Se t'njej të nënku edhe ushqime gluten free. Adin pregatiti ko gja shumë. Se kam vojzën alergji në gluten. Nuk e adin edhe qështë e pregatiti këtu. T'njej të nënku më do të me pregatit edhe për vojzën. Si pite, si palacinka, si flia, si petla. Krejt ushqime qështë ja baj. Për neve speciale baj edhe për vojzën time. Por, në ndërku, sësoj përket këtyre recetave të tjera pa gluten, a po i ndonë me rjetët sociale me gratë të tjera? Po i ndoj. Me ato që ndoshta mund kënë fatin e njej që të balafaquen me një situatë të tjilë? Po, po, i ndoj edhe na për rjetët, po a mo kështu vetë me bojnë video kësi së këmë po asë njëherë, veç na për grokë kështu diska që akumë postu. Po, u përmend që pite, po i shojmë edhe një foto me kifle, po mduket edhe me spinach në dorë nëse s'ga bëj. A je se e kujdeshme të që donë edhe në treg me shku vetë me i zgjedh produkte cila ti gatu? Po, që shia vetë kam qef me i zgjedh vetë. Me shku me mledh cilat janë matë mirat, matë prestat edhe me pregadit. Por, Hana, u përmend që ke pasu firtat e ndryshme për me bashkëpunu, për me punu, do të deri në një afat, nuk dihet kur ti nuk e kim plan mu angazhu në këtë biznes? Valla një herë, ja se di. Me ku sigurisht po, e kom posë edhe një televizion tërë. Ka qenë vizit për ushqime tradicionale në Balkan. E falenderoj ju në aborën. Aja mi ka pru, ka posë dëshirë që më konte one. E kom bo emisionin edhe me ta, ju kom gatu fli. Ushqime që janë ma tradicionale, kretja vëmë pregatit. E kanë hëngër një dorë këte one. Kam posë dëshirë me bo një emision. Me ushqime tradicionale dhe ushqime rëndësishme. Por cila është përshtypja jote prej kur i publikojnë gatimet në rjetët sociale? A ko e ndë interes prej grove me vazhdu me i përgatit këto ushqime tradicionale? Shumë i lipin receptat, se zdi pse jo doko shumë veçanta. Qa i ke bo e kum qitës po mdel si e jutja, veç për kushtimi edhe që me dho që e fisit kishë vëllnet gjithë shka del mirë. Qka të bënd me dosht kuzhinën halo, pavarësish që kalën një kod gjatë brenda kuzhinës edhe pavarësish që gjithë u boko gjatë që gatun. Bëma ki krej dita, më shumë kuzhinë, është Ramazoni, 3-4 lojë. Lehon se përmdo këtë përpritëshe me fshie për gjejshë arsë e timin me najnë kuzhinë. E kam kënotën e përshëndes këtë vorën edhe ato shumë, a jam i ban krejtë fatët e ushqinët. Se une... Aja, normal që i fshinë e këtu, unë e vesh rrëthu shqinë këtë jam. Kosovare, valla, po pritoj ka me fshinë, për që ta e paska. Unë e me marë kushinë, në ti me refshisë. Ti me refshisë, po. Ja, jam i bon fatët, krejtë. Qësh është raporti, qësh është me qenë me kunat brenda një shtëpije, edhe me kalu në shtakon matë madhe dhe me jetu bashkë mbi gjitha? Na, kena jetu 4 kunata bashkë. Vjetë, adinë se cili me familjet vetë, ta është tina kunatën e vogël jam njëherë për njëherë bashkë, shumë mirë kalej me tu. Qysh me thonë, asë një modrat mija, së më kalu ma mjesën me tu. Qysh me kunatën shpikalëzëm, qysh është me kalu konë? Shumë mirë, është vetë, këna që me tu, me si që hundë, rësh lirë, këna që preti mirë, të pritin mirë, qysh ti preq? Se unë jam konë e dyta në usën familje, ama qysh më ka prit e modhja, mu shumë mirë, unë e mbosë sojën, hopat sojën a jam shku edhe, edhe tjerat në hopat me mas meje, vinë rënë, edhe tri janë mas meje,
edhe kena pas raporte shumë të mira. U konë problemi madh pse i nëndo. U kur ndot, që është e përjetu të faktin që u ndot, edhe mbetët veç u dyja më fund bashk? Në fakt, Kosovori ardhë ma, ma si i nëndo, më karon një mujtë ditë vetë, amo, së po dyshme thë, u konë shumë thot, kesh, mërë, se i në mësu shumë bashkë, edhe në familje të jam konë kalla vlak, na i në konë nënë më utratje, edhe jam mësu gjithë në kalla vlak, edhe se kam problem. Sa është Kosovori a merisë ti? Është gati 10 vite mas të. 10 vite mas të jë, një farë formës pas kaqore, pas ngua. Po. Jam nga në mirë. Të nga në do me dhona. So ka lujtë rëllë të rëndëseshën vjera në familjen e juj për me pas ju këtë harmoni me zvete si kunata. Se ju shpesh dëgjojmë që kunata të kalojnë ka që mirë me njëra tjetërën, kur janë 4 mbrenda një shpije. Thojnë që s'kalojnë shumë mirë, e kena pas edhe vjerën e mirë, me thonë drejten. Aja ka ponu, ta që 2 vitë është benzian, edhe nga ka prit shumë mirë prej fillimit, nuk nga ka bo fjollë, nga ka umunu të në kohën me nga afru neve. Me nga mësu fjollë të mira, me nga afru si të ushqimi, si të fshisa, si të qaj, se kur t'i në kalla blaka, e ke po se cilja ako ka i rëndë vetin. Po kur ishit katra, qështë ndajshit rënin? Nga ka do në fillim, që atare nga knoshke nga kalu mirë, s'na kalon veç hajt, adin edhe bani që adani. Jo, nga ka do punë fillim edhe tani se cila me punë të vetë, i nga kena kry punë shpet e shpet, me cës kena prit më ullë, me pikafe, me full, me kishë edhe sët, edhe pse janë done, i kena raportet shumë të mirë. A ka pos nga herë gjelozi mes njëra tjetërës për një arsujo se për tjetërën? Ja, s'kena pos gjelozi korë, veç i nga munu një nga tjetërës minimu sa kena mujtë. Kena kalu shumë mirë, te i për. Dhe kjo është me rëndësishme kur ndëgjojmë për situatat të tila, sidomës në kohën që përjetojmë që jo shpesh ndëgjojmë që kunatat e kalon. Nuk e kuptoj që ka kanë honë, me thonë të drejtën. Nuk e di valoj, asë nuk e di që farzore kanë. Asë nuk e di që farzore kanë. Ana ishte gnacimet pas në studio, faleminderit për krejt energjin pozitive që nësullës. Faleminderit edhe për juve dhe për ftesën. Ke knacimet pas në studio. Po vazhdojmë me muzikën e Florentit dhe sigurisht më pas po këthejmë të këbiseda e fundit.